Të nderuar qytetarë, të dhënat e fundit zyrtare të vetë qeverisë Rama mbi shëndetin e sipërmarrjes, sidomos asaj prodhuese, janë dramatike. Sipas instatit qeveritar, 7 mujori këtij viti shënon një rekord të ri të mbrapsht ke qeverisje. Eksportet shqiptare përsuan një rënje të ndjeshme duke ulur me plot 14.5%, ndërkohë që do fituar kanë dalë vetëm miqt importues, pasi importet rezultojnë me rritje, konkretisht 3.2%. Deficiti tregtar u rrit me 23.6% gjatë 7 muajve të parë të vitit, tregues ky i qartë i dobësimit të pozicionit tregtar si të ekonomisë ashtu edhe të prodhuesve shqiptar krahasuar me vendet dhe konkurrentët në rajon dhe më gjerë. Arsyet janë disa, por ato janë të lidhura drejt për së drejti me qeverinë dhe politikat e saj okulte. Shfuqizimi i euros i shkaktuar nga faktorë kryesisht jo ligjor që lidhen me pastrimin e miliarda eurove të krimit dhe korrupsionit. Mungesa një pakete ndihme direkte për prodhuesit duke i lënë ata në mëshirë të fatit. Barra e lartë fiskale që mbretëron në vendin tonë prej 11 vitesh. Mungesa e fuqisë punëtore si pasojë e shpopullimit masiv të tjerë janë disa prej faktorëve të cilët kanë shkaktuar dhe sjellë këtë përfundim të hidhur për ekonominë dhe prodhuesin vendas. Të dashur qytetar, ekonomia në krizë prek këdo, pavarësisht bindjeve tona politike. Drejtojeni gishtin dhe vendosni para përgjegjësisë ata që kanë shkaktuar këtë krizë, të fajtorët e kësaj krize, sa ekonomike, po aq edhe sociale. Modeli ekonomik rilindas, i fuqizimit dhe pasurimit vetëm të një grushti njerëzish, ndërkohë që ekonomia dobësohet dhe shqiptarët varfërohen, duhet të marrë fund një orë e më parë. Partia Demokratike ka të qartë vizionin për ingritjen e ekonomisë tonë, për ingritjen e ekonomisë shqiptare. Pas zgjedhjeve të lira e të ndershme, të organizuara nga një qeveri teknike, me ardhin e Partisë Demokratike në drejtin punëve, qeverisja e vogël por eficiente, e cila vendos në qendër qytetarin dhe sipërmarrjen, me taksat më të ulta në rajon, me paketa mbështetëse direkte aty ku nevojitet dhe kur nevojitet, me një kuadër të rishikuar për të rikthyer lider në thithjen e investimeve të huaja direkte, me masa konkrete për rikthimin e shqiptarëve në Shqipëri, këtu në vendin tonë e tjerë, do të jenë instrumentat që bashkarisht do të rigrejmë ekonominë tonë, duke e futur atë në shinat e zhvillimit, rritjen e produktivitetit dhe të pagave, hapjen e vendeve të punës dhe rritjen e mirëqenieve, e mirëqenies së shqiptarëve, pavarësisht se ku ndodheni ju anë mban Shqipërisë. Ju faleminderit.